Ju përshëndesësh nga studio e lajmeve këtu në ABC News. Natyrisht që krye lajmi i ditës është arrihet konsensusi për sa i përket të draftit të reformës në drejtësi. Mbas rreth 60 minutash në seancë parlamentare do të kalojë ky draft, i cili do të marrë votën me sa duket të 140 deputetëve të Parlamentit shqiptar. Është një lajm i cili ka ardhur vetëm pak momente më parë, që nga mbrëmja e djeshme deri rreth një orë më parë ka qenë një ngërç mes palëve politike i krijuar nga një mungesë komunikimi, nga një keq kuptim mes palëve, nga një mendje diabolike. Kjo mbetet për t'u parë në retorikën vazhduese. Jemi përpara një fakti i cili na çon në miratimin e një reforme në drejtësi që supozon të riformuloj në themel sistemin e drejtësisë, një nga pikat më të dobta të tranzicionit shqiptar gjatë këtyre 25 viteve. I ftuar në studio, analisti politik, zoti Artan Hoxha. Mirë se erdhët, zoti Hoxha. E nisa pak shumë në mënyrë pompoze, por... është dita. është dita sot, por duket sikur palët erdhën deri këtu dhe pati një, le të themi një, për një moment u mendua që nuk do kalojë, se do të kalojë me 94. Si duket fillimisht gjithë kjo ecuri nga mbrëm deri përpara një ore? Ja, dhe unë them që mbrëm nuk ishte e rrezikuar më miratimi me konsensus i reformës. E gjykoj që mbrëm u bë një manovër për të prishur festën e Lulzim Bashës. Suksesin e tij ndërkombëtar që u përshëndet nga lider europian, përfshi telefonatën e Angela Merkel. Nuk mund t'ja linte Edi Rama vullën e suksesit Lulzim Bashës pa ja prishur pra këtë festë. Dhe u sajua një gjoja konflikt. Dhe po të shohim produktin e konsensusit të sotëm për një pikë të vetme e vërteton këtë gjë. Për të ardhur pra në këtë momentin e dytë, bas një prishje feste të së djeshmes. Mund kishin rrjedhur ngjarjet shumë këndshëm dhe shumë e bukur nga dreka e djeshme, por u prish natën. Është si ata pjanecët e lagjes që pi natë dhe bëjnë zhurmë, kur qytetarët kanë kaluar një ditë të mbarë. Nuk mendon që ka, le të themi, ndoshta një paqartësi për të qenë korrekt në letra, flitej për vettingun, por nuk u përmend dhe u mor me mend Këshilli i Lartë i Gjyqësorit, Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Mendon që është kaq, mund të jetë dhe kaq e thjeshtë? Nuk e quaj defekt të letrave, e quaj sebepin e gjetur. Pse? Po të shohim sot mënyrën se si do kandidohet, do filtrohen dhe do votohen antarët jo gjyqtar të Këshillit Lartë Gjyqësor, formula është goxha e ngjashme me formulën e mënyrës se si do kandidojnë, si do filtrohen, si do vetohen, si do votohen kandidatët e komisioneve të vettingut. Pra ata që do vëzhgojnë do marrin analizë gjyqtarët dhe prokurorët. Dy formulet sot janë shumë të ngjashme. Çfarë ishte arritur të hënën në 3 të natës, që e tha demokratët, e tha dhe ministri Manjani, që formula e vettingut do përdoret dhe për 2 organet e tjera. Çfarë thanë socialistët? Ja, e mohuan. Ku erdhën sot? Erdhën aty tek ajo që e mohuan. Pra, ishin në dieni se kishin përfaqësuesin e tyre, i cili u zhduk pa lënë gjurmë. Nuk e shohim më negociatorin e rilindas të dukeshte mbrëm dhe sot, apo? Dhe erdhëm në një produkt mota mo me fare pak ndryshim gjusor dhe skematik fare të vogël, por goxha larg nga drafti që ishte dorëzuar në kuvend nga komisioni gjysmak i udhëhequr nga Fatmir Xhafa. Prandaj them që nuk është mungesë shënimesh, proces verbali që nuk është shënua. U tha, ishte arritur marrëveshja, kishte edhe një palë të tretë që ishte LSI-ja dëshmitare, ishte e logjikshme, sepse ti nuk mund të ndërtosh për 4 institucione, 4 sisteme të ndryshme, kur ata janë shumë të ngjashme nga të gjithë procedurat e formësimit të tyre. Të gjitha këto rrëzojnë edhe pa kujdesin, Nëse do ndiqja një logjikë amerikane që është kontestuar fort, amerikanët thonë gjithçka është në letra. Sidomos për marrëveshje të rëndësishme, marrëveshjet e gentlemanëve ekzistojnë, ndoshta kodet e pashkruara ka mbajtur në këmbë botën, por... Amerikanët janë anglisë të ikur nga Anglia,
po nga Anglia dim që ekziston marrëveshja e gentlemanit. Dhe marrëveshja e gentlemanit është më fortë se çdo letër kur është me koshiencë dhe me zemër. Është më fortë se çdo letër. Megjithatë, jemi sot në këtë dakordsi. Po këto marrëveshje e gentlemanëve më duket sikur i shkojnë në epokës Ricard Zemër Luanit, sepse jemi në vitin 2016 dhe gjithçka ngelet në gjurmë. Megjithatë, marrëveshjet e gentlemanëve i shkojnë gentlemanëve. Kush nuk është, mos bëj. Korrekt. Do të lidhemi për të përditësuar me atë që po ndodh jam me Merita Aklaj në këtë lidhje të drejt për drejt. Merita Mesadi ndodhet në ambientet e parlamentit. Merita, të përshëndes, besoj e ke ndjekur pjesën e parë të bisedës që kam bërë me zotin Hoxha. Me kënaqësi. Po, në fakt ishte paralajmëruar një dalje zotit Basha në orën 20, diçka përpara orës 20 dhe u shty Mesadi. Ishte një dalje që u paralajmërua me njëherë pas përfundimit të mbledhjes së deputetëve demokrat, por me sa duket e ka parë të arsyeshme të pres momentin, ka një mbledhje të Komisionit të Reformës, seanca plenare që mbledhet në 21. Ishte komunikimi i zakonshëm që ka bërë pas mbledhjeve të grupit, zakonisht kur janë marrë vendime në grup, për arsye teknike, por edhe për shkak të rrethanave të momentit kur procedura ende nuk është mbyllur e draftimit të marrëveshjes së arritur tashmë konsensualisht, është shtyrë për një moment tjetër, kështu na është komunikuar të faktën edhe kjo shtyrje e daljes së zotit Basha për median. Po. Është pasojë e mohimit të marrëveshjes së gentlemanit. Atë gjithçka duhet të jetë në letra. Ndaj dhe nuk del njëri. Dakor, unë prandaj thash, duhet gjurmë, duhet letra, duhet të mësojmë që gjithçka është në letra. Kur këtë bësh me jo gentleman, natyrisht që kështu duhet. Mos jetim benzin zjarit, ta miratojmë dhe atë reformë dhe pastaj palët le të flasin si të duan. E miratuar ishte që dje. E miratuar ishte që dje. Si ka ecur mbledhja e grupit parlamentar, Merit? Ka qenë mjaft e shkurtër. Në fakt, është komunikuar formula ajo çfarë është arritur në negociata, sigurisht për demokratët ata e komunikojnë si një arritje thelbësore, pasi kanë fituar nenin rekomandimin 88 për të cilën kanë bërë gjithë këtë betejë, pikërisht për 4 institucionet, si për Këshillin e Lartë Gjyqësor, për Këshillin e Lartë Prokurorisë dhe 2 organet që do të bëjnë vetingun. Ajo çfarë tjetër shitet në këtë formulë me sa e kemi parë që kanë fituar demokratët është që nuk do të jetë Këshilli i Emërimeve të Drejtësisë, që do të çojë listën e kandidaturave në kuvent. Aplikimet do të jenë të hapura direkt në kuvent dhe do të jetë komisioni ad hoc i kuventit që më pas do të ndjek procedurën për të cilën është rënë dakord dhe nuk do zgjidhen antarët jo gjyqtar, por antarët jo gjyqtar të Këshillit të Lartë Prokurorisë dhe të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe ata jo prokuror të Këshillit të Lartë Prokurorisë pa veting herën e parë. Pra do të kalojnë dhe këta në veting dhe me sa di unë operacionin ndërkombëtar i monitorimit nuk e ka pasur këtë rol për pjesën fillimisht të Këshillit të Lartë Gjyqësor dhe Këshillit të Lartë Prokurorisë, megjithatë mbetet për të saktuar kjo. Për herë të parë, pra, operacioni ndërkombëtar i monitorimit do të vendos se si do të bëhet lista në kuvent, pra pranë komisionit ad hoc, do të monitoroj, sipas formulës së rakorduar edhe për pjesën tjetër të procesit të vetingut, pra për komisionet, dy komisionet që do të bëjnë vetingun. Mota që ishte arritur në 3 të natës ditën e hënë. Absolutisht. Mota. Absolutisht. Dhe listat e kandidatëve më pas dije që do synoj që të ketë një listë unike që kalon në kuvent, në rast të dështon ajo bëhet me short dhe në rast të kemi një dështim të tretë fare, shorti i fundit qëndron në fuqi dhe janë të emëruar si antar. Sipas Partisë Demokratike, tashmë demokratët janë të qetë që nuk do të ketë kapje të sistemit të drejtësisë. Këto janë 2 organet kryesore të sistemit të drejtësisë dhe për Partinë Demokratike kjo është ajo që ka këmbgulur dhe ajo që ka kërkuar. Sigurisht nuk jemi me vendet e rezervuara, nuk jemi me votën e vetme të transferueshme 2 formulat që patën ndar palët derisa Partia Demokratike nxori në pa formulën e vet të re, pra me komisionet ad hoc në kuvent, një formulë që është implementuar në këtë marrëveshje për të 4 institucionet. Nëse mund të bëj një koment. Ju kujtohet një deklarate e Edi Ramës, kur doli ky varianti hibrid me këtë mënyrën e votimit, jo për pjesën tjetër që u negociua veçmas, PD-ja kaloi nga kërkesa e vendeve të rezervuara në vendet e blinduara. Tashti jo më ato organet e vetimit sipas mënyrës së vlerësimit të kryeministrit janë vendet të blinduara, po janë dhe këto 2 tjerat që nuk do të mi lëshu të 2 ditë rilindja.
Pra i bëri të 4 të blinduara PD-ja. Për këtë që vetingu hyn në të gjitha. Unë nuk i quaj të blinduar, por nga metri i kryeministrit. Absolutisht. Janë të Nuk donte të lëshonte asnjë prej të 4-tave. Pastaj lëshoi 2. Pastaj lëshoi edhe 2 të tjerat dhe nga të rezervuara që kërkonte fillimisht PD-ja, tashti sipas vlerësimit me metrin e kryeministrit thoya të blinduara për PD. Kush bën hile, kështu e psa. Merit, je ende atje dhe në fakt në ndajnë vetëm rreth 45 minuta nga nisja e seancës parlamentare, një seancë historike, duhet të pavarësisht gjithë retorikës dhe ngarkesës që kemi të ditës së sotme. Ka nisur deputetët të vinë dhe cilët duken më të zellshmit që janë ende në sallë. Jo, ende jo, por duke shpresuar që të përmbyllet në kohë në komisionin e posaçëm draftimin, ndryshimet komplet në draftin që do të vi për votim në seancë plenare dhe deputetët do të ndjekin në ritmin e tyre dhe shpresojmë që të mos jetë ritmi i të enjteve të zakonshme që vinë gjithmonë me vonesë. Besoj se të gjithë mezi janë duke pritur për të ardhur dhe për ta përmbyllur këto votim që do të bëhet sonte, votim solemn në cilësove ti, siç është rënë dje dakord në konferencën e kryetarëve gjatë paraditës kur u arrit marrëveshja sipas asaj që komunikoi komisioneri Han, ishte përcaktuar që nuk do të kishte diskutime të një numri të madh deputetësh, diskutime të gjata ku secili deputet, secila palë do të justifikonte pozicionin e vet, por do kishte një argumentim teknik të paktën nga një deputeti secilës palë dhe nga një fjalë në emër të grupeve parlamentare nga deputetët dhe më pas kaloi në votim. Pra si procedurë që u la dje ishte jo shumë e gjatë dhe jo shumë e ngarkuar. Megjithatë pritet për të parë se si do jemi sot, pasi orë që pasuan marrëveshjen e drekës që u duar trokit ishin mjaft të vështira për të gjitha palët, por tashmë me sa duket po çlirohen. Po, të falenderoj Merita, falenderoj për informacionet, ndërkohë regjia ju lutem bëni gati Ndrit Marakun që ndodhet në kryesinë e kuvendit atje ku po procedohet me shpejtësi drafti që do të kaloj mbas rreth 45 minutash në Parlamentin e Shqipërisë. Drafti i reformës në drejtësi është marrë okay nga të gjitha palët, pra janë dakordsuar për të votuar në mënyrë unanime këtë draft. Një pyetje shumë e thjeshtë. Vetingu në Këshillin e Lartë të Gjyqësorit, Këshillin e Lartë të Prokurorisë për pastërtinë e figurës. Mendojnë që është, le të themi, filtri më i sakt, i mundshëm deri tani për të spastruar, dhe sado që janë rekomandues jo vendimarrës e tjerë janë aty dhe do të jenë prezent në çdo hap të gjyqësorit shqiptar. Nuk ka asnjë filtr tjetër në demokraci dhe shtetin ligjor përveç se një procesi të rregullt ligjor. Ku cili do që merret në shqyrtim me mundësinë për të humbur një të drejtë, siç është rasti i gjyqtarëve dhe prokurorëve që mund të humbasin poste, apo i kujdo që pretendon të fitoj një post. Procesi i vetëm në një shtet ligjor demokratik është procesi kontradiktor, mbi bazën e fakteve dhe probave që vërtetojnë kënaqjen apo mos kënaqjen e kriterëve objektive ligjore. Me dy hapa, në një shkallë të parë shqyrtimi dhe në një mundësi apelimi. Pa këtë proces, gjithçka mund ndodh. Dhe si rregull mund ndodhin mbrapshtësisë. Me këtë proces, gjërat do funksionojnë. Diçka më mirë apo dhe më mirë, kjo është një proces edhe e shkallës së zbatimit korrekt, edhe të këtij ligji të ri të kësaj kushtetutë të re, dhe të fuqive të institucioneve, dhe të fuqisë së informacionit, edhe të kulturës shoqërore. Por pa një proces të tillë ne do të rrezikonim shumë. Vetingu në projektin fillestar të shtatorit 2015 ishte një veting arbitrar. Do mblidheshin ca veta në një zyrë, do merrin në shqyrtim një gjyqtar dhe pa i dhënë hesap kërkujt do ta qëronin po t'ju tekte, apo do ta mbanin po t'ju leverdiste. Ai do ishte i mbrapsht. Ai do ishte vetingu i mbrapsht dhe i rrezikshëm dhe me të drejtë e rrëzoi Venecia mbas kundërshtimeve dhe të PD-s dhe të LSI-s. Formula e vetingu që është tashti i jep mundësinë kujdo të ndershmi të mbrohet dhe të mos rrezikohet
dhe natyrisht dhe vështirësoj goxha jetën me goxha risk atyre gjyqtarëve, prokurorëve apo këshilltarëve ligjor të cilët nuk kanë mundësi dhe kanë goxha fakte e prova që të mos kënaqen kriteret e rreptësuara të ligjit. Prandaj them pra që ky proces vetimi i arritur me insistimin demokrat edhe LSI-ist dhe me rekomandimet e Komisionit Veneciave, kështu siç është i duhur. Është mekanizmi i procesit të rregullt ligjor. Dakor, të paktën produkti është produkti final, pavarësisht të gjithë, le të themi, labirintheve ku hyri, duket se është produkti i duhur. Si del klasa politike nga gjithë kjo situatë? Sepse deri sot pati dhe kërcënime, le të themi, ngritje zëri, deklarata të forta, nesër janë po të njëjtët, kanë po të njëjtat marrëdhënie institucionale, si del dhe a mendon që është një truall i sigurt për të shkuar deri në qershor? Them se Cecilia Pal del ashtu si është. Për shembull, një nga gjërat që më gëzon më shumë dhe që quaj një arritje të madhe është miratimi me konsensus. Është më dakordësua, është një akt formal në kuvend. E kemi domosdoshmëri konsensusin ndaj plotësisht të gjitha argumentat dhe shqetësimet e Ilir Metës, i cili në fakt është lojtari numër 1 i konsensusit, e bëri këtë betejë dhe arriti. I ndihmuar nga Lulzim Basha dhe PD-ja në synimin për arritjen e konsensus. Për mendimin tim, i sabotuar procesi konsensual nga kryeministri, i cili po mos ishte ky raport balans forcash dhe argumentash PD dhe LSI, do të ecte fare mirë me projektin e shtatorit 2015, një projekt i tmerrshëm që unë kam përdorur termin reforma oktapod, dhe s'kishe pse të lëshonte. Për aq sa kishte në dorë, Edi Rama në vlerësimin tim ka punuar kundër konsensusit. Por kjo ishte arritje e parë, konsensus. E dyta, arritje e dytë ishte që krahasuar me draftin e shtatorit 2015, drafti i sotëm ka ardhur komplet të rrezi. Por si, mbi një variant të mbrapsht të një reforme oktapod, u punua shumë, me shumë intensitet, me shumë argumente dhe me shumë mund, dhe këtu ka rol Lulzim Basha dhe ekipi vet, duke e zmontuar pjesë, duke e bërë copë e çik, duke i riparuar pjesët dhe duke i rimontuar. Natyrisht Komisioni i Venecias, që u shqye shumë dhe me argumenta nga demokratët, por dhe nga LSI-ja, në variantin e shtatorit, në dhjetor e dërmoi. Dhe po kështu e dërmoi edhe një pjesë të mirë të nene të variantit të 15 janarit, rilindës. Dhe sot kemi një sistem organizativ të pushtetit gjyqësor, i cili është ndërtuar, duke zmontuar, duke riparuar dhe duke rimontuar modelin e shtatorit. Si i këtill, nuk është më i miri, por krahasuar me shtatorin, është nata me ditë. Nuk është i përkryeri, por është më i miri mundshëm. Jo, nuk pretendoj të përkryerin, por them, në një mjedis bashkëpunues, me kapacitetet e konservueshme që kemi të profesionit të juristit dhe të konstitucionalistit, dhe me një dëshirë për të bërë një gjë të mirë, ne mund të bëjmë një gjë 10 herë më të mirë se sa kjo që po miratojmë sot me konsensus. Përfshi edhe reformime, rishikime të ndërtimit të gjithë shtetit dhe jo vetëm të pushtetit gjyqësor. Nuk deshën ta bënin këtë në fillim rilindasit, shkuan vetëm në Korsin me një reformë gjyqësore që do doni ta kapnin plotësisht me reformën oktapod, përfunduam në një reformë të pranueshme sot, e cila ka dhe disa element të cilët edhe po t'ja bashkëngjisim sistemit të sotëm, do funksiononte jo më keq, ndoshta më mirë. Po t'i bënim sistemit sotëm organizativ vettingun, me të njëjtin me mjet që po i bëjmë titëriut, do funksiononte për bukuri. Po t'i rreptësonim kriteret e punësimit si gjyqtar a prokuror, siç po ja bëjmë tani, ky sistem do funksiononte. Jemi në lidhje të drejtë për drejtë me kryesin e kuvendit, është kryetari i parlamentit Ilir Meta që po lë ambientet, ambientet e kryesisë kuvendit është larguar nga zyra e tij zoti Meta
Dhe lidhe me Indrit Marakun, Indrit të falenderoj shumë për lidhjet e herpashershme se ajo që ka nevojë në fakt studioja qendrore. Ka përfunduar drafti, ka përfunduar ana procedurale ku jemi, sepse pritet që gjithçka të kalojë në kuvend në orën 21, janë rreth le të themi 40 minuta më tej. Në fakt, është procedura ajo që në thonjza po vonon gjithçka, pasi të gjithë antarët e komisionit janë në ambientet e kryesisë së kuvendit, biles antarët opozitës janë edhe në ambientet e sallës byros parlamentit, ndërkohë që nga opozita është vetëm njëri prej tyre, zoti Ulsi Manja, si shenjë që nga mazhoranca ndjejnë. Antarët e opozitës janë të gjithë, antarët e mazhorancës është në salë, vetëm zoti Ulsi Manja si shenjë që mazhoranca është prezente, por antarët e tjerë të mazhorancës, zoti Xhafaj, zoti Majko dhe zonja Vasilika Hysi janë në ambientet e kryesisë, por jo në ambientet e sallës ku bëhet mbledhja, pasi burimi e mazhoranca bëjnë të ditur që pritet zbardhja e marrëveshjes nga grupi negociator. Është pak a shumë i njëjti pretendim që zoti Xhafaj ka shprehur edhe sot në lidhje me marrëveshjen e mbrëmshme, arsyeja pse nuk mblidhte komisionin. Ai tha që kush arrin dhe kush negocion një marrëveshje duhet ta sjellë këtë marrëveshje politike në komision, i cili më pas e kthen në një nen të draftit kushtetuese. Kush po e bën zbardhjen? Kush është zyra dhe institucioni në këto momente, instrumenti që po merret me hartimin, zbardhjen, pritet nga ndërkombëtarët. Fjala e përdorur nga burimet tona brenda mazhorancës ishte se kjo zbardhje pritet nga ndërkombëtarët dhe në fakt nga mazhoranca na kanë bërë disa herë të ditur gjatë gjithë ditës së sotme se negociata e nisur rreth mesditës dhe e përfunduar diku rreth orës 7:30 ka qenë mes Shtetet Bashkuara të Amerikës, Bashkimit Evropian dhe Partisë Demokratike, sipas burimeve të mazhorancës, këto tre palë kanë qenë në negociat dhe me sa duket edhe Komisioni drejtuar nga zoti Xhafaj pret që nga ndërkombëtarët të vijë marrëveshja e arritur me zotin Basha, që më pas do të thehet nga komisioni në nenin për katës. Mendon se shkoja mjaftueshme që në orën 21 të fillojë seanca? Apo në momentin që vjen është vetëm një zbardhje e paragrafesh që në fakt nuk janë as shumë të gjata nga mbledhja që ne kemi mësuar se mbledhja do të jetë me dyert të mbyllura dhe më tepër do të jetë vetëm një respektim procedurash, pra duhet që komisioni ta miratojë draftin që do t'i kalojë seancës plenare, kështu që nuk pritet që mbledhja në vetvete të zgjasë shumë, është më tepër zbardhja e kësaj marrëveshje dhe mbritja në komision. Dakor, pra priten të futen në sallën e byrosë së kuvendit dhe përfaqësuesit e shumicës, ndërkohë që deputetët e opozitës ndodhen atje, përfaqësuesit e opozitës ndodhen atje, janë në pritje të zotit Xhafaj, kryetarit të komisionit posaçëm, dhe antarëve të tjerë të mazhorancës për të hartuar dhe draftin përfundimtar dhe për të përcjell pastaj më tej kuvendit. Zoti Meta në këto momente u largua në fakt. Dihet arsyeja e qëndrimit të tij kaq të gjatë ka pasur të bëjë me biseda në lidhje me procedurën, ka kontaktuar me deputeta, apo nuk dihet? Jo, zoti Meta gjatë për një pjesë të mirë të pasdites nuk ka qenë fare në ambientet e kryesisë kuvendit, është kthyer tani vonë, nuk ka qëndruar gjatë, vlen të theksohet dhe pak më parë pam edhe që u largua nga ambientet e kryesisë së kuvendit, ndoshta duke parë dhe orën që është 8:30 minuta mund të amendsoj, paktën unë nga këtu që mund të jetë nisur drejt seancës plenare, ndonse duhet të thënë që edhe Partia Socialiste ka njoftuar, jo zyrtarisht, kemi mësuar ne përmes burimeve, ka njoftuar deputetët e saj për një mbledhje të grupit të saj parlamentar që nuk do të bëhet në selinë e PS-s, por do të bëhet në ambientet e sallës plenare të kuvendit. Në çfarë ore? Në 8:30. Tani pra, pritet një mbledhje e grupit parlamentar socialist kësaj radhe në sallën e kuvendit. Në ambientet e kuvendit. Dhe të sallës parlamentit. Dhe nga sa kemi mësuar dhe kjo pritet të jetë më tepër një mbledhje rutinë proceduriale ku deputetët do të njihen mbi marrëveshjen e ditës së sotme
se çfarë është arritur dhe në çfarë konsiston kjo marrëveshje. Dakor, të momentin më të parë që do të kesh ndonjë informacion në lidhje me ecurinë e procedurës për sa i përket rezultatit final të komisionit posaçëm parlamentar, i cili do të përcillet më pas për votim tek deputetët në seancën parlamentare të orës 21, jemi mirëpritur të hysh në linjë direkte. Të falenderoj Indrit Maraku për informacionin që solli në studio. Faleminderit juve. Vazhdojmë bisedën. Në fakt do doja të mbetesha si del klasa jon politike nga gjithë e thash këtë. Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim janë në një mazhorancë me njëra tjetrën, por zoti Meta përmendi dhe qeverinë teknike, sot me tonë të ashpra tha unë nëse e miratoj me 94 vota, iki nga kryetar i kuvendit. Në anën tjetër kemi një PD ku deputet saktuar Eduard Selami tha votën po, pa marrë paraprakisht qëndrimin zyrtar të grupit parlamentar. Zonja Bregu paraditën e sot me tha unë do të miratoj reformën. Ka marrëveshje burrash, po me sa duket nuk ka burra madje. E citoj. Jo ka gentleman. E tha shqip, ndoshta, patjetër. Të ka dashur të thot patjetër. Edhe koncepti burrë dhe gentlemanit janë e njëjta gjë. Në fakt nuk ka gentleman, gjërsa një marrëveshje e SHN-s në darkë u prish ose u mohua një anshmërisht, do të thotë që një palë nuk është gentleman. Dhe kjo është fare e qartë se kush nuk është. Dakor, po marrëdhënia brenda PD si e lë PD-n kjo, sepse 4 deputet ngelet ngjyrimi aty. Për marrëdhënien brenda PD-s, shumë mirë që ka ngjyra dhe qëndrime, pastaj ka njerëz të cilët futen më thellë në gjërat dhe shohin më me zmadhim problemet, ka ca tjerë që i shohin më nga larg dhe që ndoshta nuk e ndjejnë që ato gjëra që nuk japin rëndësi janë të rëndësishme për tu vendosur ashtu siç duhet vendosur. Kështu që këto janë këndvështrime dhe fundit ka prandaj është e bukur shoqëria njerëzore pluraliste dhe demokratike dhe nuk jemi të gjithë. Njësoj jemi të ndryshëm. Njësoj me të njëjtën koncept. Shumë e mirë dhe kjo gjë, kurse si klasë politike unë dalloj pra 3 pole qartësisht. Polin LSI-st i cili i vuri vetës si qëllim, ndoshta edhe si qëllim ekzistence konsensusin. Në fakt, një polit të tretë i shkon konsensusi mes 2 polet të mëdha. Dhe në qoftë se LSI-ja nuk do ta luante rolin e konsensusit, nuk do të justifikonte ekzistencën e vet. Prandaj, misioni i asaj partie në gjithë të proces të reformës në drejtësi ka qenë misioni i ndihmës, herë me nxitje, herë me le t'i quajmë kërcënime, presion, ka ndihmuar procesin e konsensusit. PD-ja me qëndresën që i bëri variantit të shtatorit, arriti 2 gjëra. Një, i tha rilindjes, ndalë lërbek se ka hendek. Mori dhe përforcimin e Komisionit Venecias dhe eci përpara drejt riparimit të atij modeli. Rilindja, kryeministri Edi Rama, u përpoq për mua ta prishte konsensusin, ai do arrinte objektivin qoftë me një miratim të njanshëm dhe qoftë pa miratim, pra me rrëzim të kësaj pakete kushtetuese për shkak të mungesës së 94 votave, në të dyja rastet do ishte i kënaqur. Përballë ndërkombëtarëve, është dinjitoze kjo klasë. Dhe pra vërtetoi atë që e kam thënë shpesh herë që ka ardhur në pushtet me arrogancë dhe po e mbyll me arrogancë. Fillimisht ishte super arrogancë sepse ishte super majorancë, sepse për mua Ilir Meta i lëshoi litar, tash ka filluar të jam lehtë. Dhe tash i vazhdon inercia e arrogancës, edhe pse nuk është më një super majorancë monolite, siç na duket 3 vite më parë. Kjo kështu del klasa politike. Por le të marrim edhe një aspekt tjetër. Për të dalluar mënyrën se si ADN-n e këtyre 3 poleve. ADN-n e këtyre 3 poleve. Erdhi momenti me variantin hibrid të 10 korrikut, që Shqipërisë ju kërkua që misioni ndërkombëtar i monitorimit të kishte një kompetencë vendimarrëse lidhur me kandidatët që do kandidonin, të kishte një kompetencë vendimarrëse që të skualifikonte dikë, të hiqte dikë nga lista si kandidat, pa i thënë arsyet sepse ky njeri nuk kënaqte kriteret ligjore. Kriteret ligjore të cilat janë dhe duhet ishin njësoj
me atë gjyqtari që mund të humbas postin. Ne nuk mund të kemi që dikush e humbet postin për se s'kënaq një kriter ligjor, dikush tjetër e fiton atë post edhe pse se kënaq. Prandaj duhet kaloni të dy në vetting. Por vettingu i gjyqtarëve dhe prokurorëve ishte përcaktuar në variantet e dakordsuara me një proces ankimor, shqyrtimi faktesh, quasi gjyqësor dhe me apelim. Kurse për këta kandidatët që mund të humbisnin të drejtën e kandidimit, do të ishte vendimare në një zyrë të mbyllur, kështu duam ne 4-5 tuaj këtu që nuk ta pëlqen ti. U rrëzua ky variant dhe u bë shumë mirë, sepse ne nuk mund të pranojmë të japim askujt besim të verbër. Populli e ka beso dhe kontrollo. Librat e shenjtë kështu e ka beso dhe kontrollo. Nuk jep njeri në botë besim të verbër. As të vetë shtetit vetë që janë betu për flamur, në rastin tonë kuqezi, jo më të huajve. Nuk mund të jepet, edhe pse mund t'i duam. Biles, as ata s'duhet ta kërkojnë. Pse? Se mungesa e një procesi transparent, kontradiktor, që ballafaqon fakte dhe nxjerr të vërtetën, është një garanci dhe për atë që ka marrë përgjegjësinë. Se ku e di ai se punojnë si vet, zyrtari vet, qoftë dhe kroata, gjermana, finlandese, ku e diun se çfarë, nuk ka gabuar pa dashje apo nuk ka gabuar me dashje për një apo dy motive. Nga ta di ai se zyrtari vet ka marrë një informacion qëllimisht të gabuar nga një institucion shqiptar dhe për këtë shkak ka gabuar. Po nuk u hapën letrat që të gjendet e vërteta. Gabimi mbetet aty. Tjetri i Denami e hoqën nga lista, për çfarë hoqën? Se ke lidhje me krimin organizuar, ku digje unë, se ke pasuri të palishme, po ku digje unë. Do hiqesh nga lista ndoshta edhe sepse nuk kishte 20 vite eksperiencë, sepse kishte një tjetër 20 vite eksperiencë, ndërkohë që kërkoshin 15, dhe mund të ishte për arsye shkallë relative dhe jo për arsye cenesh ligjore. Dhe askush nuk do të dinte pse të hoqen. Dhe kjo do të ishte cënimi i dinjitetit të kandidatëve, por do shkonte edhe më tutje. Ky sistem i mbyllur o pak vendimarrje do të dekurajonte pjesëmarrjen për kandidim të njerëzve normal. Sepse kush hyn në një garë që nuk i dihet se si merret vendimi. Dhe do hynin në garë aventurierët. Prandaj ne duhet ai procesi i hapur, transparencë, ku dele vërteta, palët kanë mundësi të ballafaqohen dhe të kërkojnë të vërtetën. Domosdoshmëri pra. Dhe çfarë ndodhi? Kryeministri tha, t'ja japim ndërkombëtarëve këtë gjë, po që se ja ndroni mendja atyre, unë nuk luaj. Bëri betejën e dinjitetit Lulzim Basha. U mbështet nga Ilir Meta, kryeministri braktisi betejën e dinjitetit. Ne tuajve mund t'i japim ose besim, por me kontroll. Pra, mund të marrim vendim sepse ne japim sovranitet. Po si e kemi të sovranitetin? Ne ja kemi dhënë sovranitetin NATO-s, po dihet fare mirë që në rast sulmi NATO i shpall luftat i vendi që na sulmon Shqipërinë. Pra çdo besim apo çdo kompetencë jepet me mundësinë për të kontrolluar se si ushtrohet. Përndryshe, bie për rekomandim, nuk ma njëri përgjësi për rekomandimet, faleminderit për rekomandimet, di unë se sa i marë parasysh. Nuk ka të mes me këtu. Dhe si ishte, varianti ishte një diçka mikse, më jep kompetencë, por pa përgjithshmëri. Kjo betejë u fitua dhe erdhi letra e komisionerit Handje, dhe Lulzim Basha bëri betejën e dinjitetit, i mbështetur nga Ilir Meta, shqiptarët fituan dinjitet dhe kombi mbajti dinjitet. Të duken pak agresiv ndërkombëtarët, ne s'kemi parë ndonjëherë ambasador të cilët të kalojnë verën, ka që verën e kaluar në fakt ambasadori Lu, që shkon takon njërin, shkon takon tjetrin, flet shqip, merr një grup shoqëritë civile, reformën nuk e do politika, shumë këmbgulës, e filloi këtë pranverë do votoni reformën, ju do hyni në historisë i parlamentit që miraton reformën, do me thënë shikoni kyçin e dorës nëse keni një orë më të shtrenjtë jeni korruptuar. Unë besoj që po t'jam mbledhim ambasadorit Lu, sa kanë thënë të gjithë së bashku të tjerët, kanë treguar dhe pralla edhe fabula, por prap nuk bëhen sa ndërhyrja energjike e Donald Lus. E shikon këtë, si e shikon këtë? Se ka shumë mendime dhe opinione. Donald Lu, ambasador i Shtetet Bashkuara të Amerikës, mbron interesat e Amerikës në Shqipëri. Vllautin, ambasadoresh e Bashkimit Evropian, mbron interesat e Bashkimit Evropian në Shqipëri. Mënyrën se si ato e bëjnë këtë detyrë,
metodat që ndjekin, a i shërben interesit të Shtetet Bashkuara, apo a i shërben interesit të Bashkimit Evropian, nuk e gjykoj atë. Është kompetencë e qeverisë amerikane, është kompetencë e Komisionit Evropian. Së më takon më fare. Por për aq sa, se cili nga dy personazhet pretendojnë se mbrënde zhvillojnë interesa shqiptare, pra për kaq, jo për interesat Amerikës, e gjykon tjetër kush, jo për interesat e Komisionit, e gjykon tjetër kush. Por për aq sa ato të dy pretendojnë se mbrënde zhvillojnë interesa shqiptare, unë mund të them që janë njësuar me kryeministrin dhe janë bashkëhumbës në tre betejë. Në ato të konsensusit, në ato të cilësisë të draftit dhe në ato të dinjitetit. Nëse nuk mbrën interesa shqiptare, por thjesht bën detyrat dhe mbrën interesat e Shtetet Bashkuara dhe të Amerikës, i gjykon tjetër kush, dhe besoj që e bën mirë. Besoj që e bën mirë atë po. Po, mendojnë që ndërhyrja energjike ka qenë sepse tek e fundit 25 vjet të lodhur me një klasë politike të pamaturuar nga pikpamja shpeshherë dhe intelektuale. Ma nuk jam dakord këtu nga pikpamja intelektuale jo një. Shpeshherë përfaqësimi i lë shumë për dëshiruar. Ja. Nuk po flas për emra të veçantë, në përgjithësi të shikosh për bërjen e parlamentit. Në klasën politike ka shumë individë të përgatitur, të shkolluar me eksperiencë në tërësi, ku ka qenë nga problemet që ne kemi thënë, sidomos për parlamentin e fundit. Ne kemi tension politik, nuk kemi klasë ignorante politike. Një mungesë maturie emocionale, le të themi, dhe paksa institucionale. Mendojnë që erdhi moment të lodhur, thanë, shikoj, disi është puna, ju duhet ta bëni këtë dhe mbaroj. Në demokraci ne jemi një kombë adoleshent. 25 vite janë asgjë si eksperiencë demokratike. 50 vite komunizëm në la me traumë kokë. Përpara komunizmit kishim një periudhë shteti, herë demokraci, herë mbretëri, po i pazhvilluar, kështu që nuk është e shok këtu problemin. Unë e shok problemin që na u kryua një disbalans në 2013, për shumë arsye që kemi analizuar. Kjo disbalans politike që kryoj një super majorancë me një opozit me numra të pakët, të rezultat do silte një qeverisje super arrogante. Dhe ne po ja shohim hajrin kësaj super arrogance dit pas dite, muaj pas muaj, vit pas vit, përfshi dhe gjithë historinë e formësimit të kësaj pakete kushtetuese, e cila erdhi në përmirësim për shkakun sepse super majoranca erdhi në topësim. Paketa kushtetuese erdhi në përmirësim sepse super majoranca erdhi në topësim. Ndaj them që ekuilibri politik me një qeveri jo kaq të madhe në numra, por aty është me gjasa në rrethanat barabarta, është më i paqëm, më produktiv, më i qetë. Kështu që them, zemë mënd zgjedhjet e ardhshme. Dakord, unë të falenderoj shumë për gjithë opinionet që ndave në studion e ABC News, janë gjithmonë i mirëpritur zoti Hoxha në studion tonë, ndërkohë i propozoj regjistë të kalojmë në një material të përgatitur për sa i përket konferencës së kryetarëve për të parë në mënyrë kronologjike si ka rrjedhur dita e sotme deri në momentin e miratimit që po e presim pak momentin e ndajnë të draftit të reformës në drejtësi.